Lideri i Raiffeisen Superligës, Trepqa 89, ishte ankuar në Federatën e Futbollit të Kosovës pas ndeshjes me Besën. Zyrtarët Mitrovicas kishin dyshuar për një parregullsi gjatë duelit në Pej. Futbolisti Pejan Shpëtim Zhara, sipas Mitrovicasve, nuk ka pasur të drejtë loje për shkak të kartonëve të verdhë. Por Komisioni Garave të Superligës në mbledhjen e mbajtur të martën refuzoi ankesën e parashtruar nga Trepqa 89 dhe ndeshja e kontestuar u regjistrua me rezultatin arritur në fush 1-0 për Besën. Komisioni Garave këtë vendime mbështetin e faktin se Zhara ka pasur të drejt loje, por ndaj lojtarit Shpëtim Zhara dhe Besës është iniciuar një procedur disciplinore për shkak të aktivizimit e ti në ndeshën e javës e 11 ndaj dritës, edhe pse Zhara nuk ka pasur të drejt loje. Një procedur disciplinore është iniciuar edhe ndaj trajnerit të portierve të Besës Ekrem Veselit, i cili në ndeshjen Besa Trepqa 89 ishte përjashtuar nga banka rezervë. Pala e pak naqër ka të drejt ankesën në afatin prej 3 ditësh nga dita pranimit të vendimit në organin e shkallës së dytë, Komisionin për Ankesa.